Mirë më mishë dhe mirë se vini këtë të premte të zjartë me 20 gradë jashtë. Edhe me një pikëshi pak të binte pak do ishte mirë. Mirë do ishte, do na freskonte, po shojmë, shojmë, shojmë. Na nxehte më shumë akoma. Mirëmbrëma të gjithëve. Nga unë edhe ky. Por çfarë do themi sot? S'kemi çfarë themi. S'kemi çfarë themi ku ta as po zihen me as po thelen as. S'kemi ne ç'a themi. S'kemi. S'kemi ne ç'a themi. Jo. Ne vetëm t'i kthehemi atyre që janë thënë. E, atyre po. Do me thënë, ne mbajmë 10 emisione. Jo, më kujtohet për shembull Ametaj. Ha. Që fliste Rama atere. Ç'a thosh Rama? Se çfarë magjistari i Gjirokastrit i financave ishte Ametaj, kur ishin shok flas. Para se ti dilnin këto magjistari ishte. Të si ditë e Rama këtë, ti dinë të këto. E, po si e gjeti mërë magjistar, magjistar mërë, e shduk leku. E shduk leku. E shduk, bile shduku leku, në shduk dhe vetës, po i gjemë do... Ska më lek. Jo me atë flamur, e ata... Upo. Me këte. Fa! Iku leku. Leku i këtyre. E, gjeti magjistari. Lek dhe shqiptarve janë në burë, që janë lek tonë. Pa. Në shqyqyr kemi i magjistar. Që me në dirë mure në atere... Prestigjator. Prestigjator, jo. Tigri prestigjator. Kjo është me shumë, se kjo është duk gjerat më dha. Nuk është duk me gjerat voglat. Prestigjator është duk në këshu. Dikura ishte cilësuar si një yll gjithmonë në ngjitje i financave të Shqipërisë. Madje këtë cilësi të ti menaxhuese, nuk nguronte ta shprehte shpesh edhe vetë kryeministri Edi Rama, i cili jo vetëm që i besoi çelësat e kasafortës më të rëndësishme të shtetit, por e afroi edhe më shumë pranë vetes, deri në emërimin e tij si zëvendës kryeministër. Mirënjohës ministrave, ministrit mjedisit dhe ministrit financave, që me gjithë se është Gjirokastrit në këtë rast e zgjidhi deri në fund qese. A? I lajt qelësat e kasafortës, ta shisë po gjenë mas qelësat. Ku ka lajt qelësat, më? Zhduku kasaforta me gjithë qelësat. A i zi u tia. E nuk është të u tregua dhe a i Gjirokastrit? Se t'ishtë të treguar Gjirokastrit, kështë e marë pak? E? T'ishtë të treguar Gjirokastrit. Kështë e marë pak, them. Shiko, Gjirokastriti, se këtu e gabon ti. Me lopat, ha. Gjirokastriti, për të marë mërë shumë. A? Për të dhënë jetë pak. Nuk jetë. Ne, pasin nga troj gjerët. Harova. E, pa ma po fresku që i bënde kumanandit. Po, që një. Jo, se kur ishte tigër, po. Se kur ishte bojagji. Bojagji, bojagji. Një kur që, more, një rullë, rullë. Sa po kur thoshte, disa të rinjë e krasuan Ramën. Vetëm e Ramën. Se s'kishin e kërë krasonin tjetër, mos se s'ka më lartë ku. Ku do vesh, vetëm qeli është. Apo i hodhi sirën kjo dhe ata s'kishin që atoshin. Ma gjithari i ben gjitha, se kodë vetëm për leku në shky. Ose do kënë qenë me tre klasë shkollë dhe s'ka njohë njëri tjetër, vetëm këta ka njohë. Edhe me doktoratur t'jesh, vetëm këta do njohësh. Se se merë dot me doktoraturën. Ja kjo, furë qa tjetër. Ja, furë qik me atat mjekësis. Tonë ata zben Rama, këtu do rish. E, pa ma ja vleti, i bëri furqe, po... So, edhe furqen duke që e ka marrë me vetë. Mori furqen? As furqen s'na lepo, lëna furqen... Lëna furqen t'ja lem do një Elise, do një Taulantit. Po, ja, kam furqen dhe vetë atë. Kam edhe ata furqen. Kam furqen dhe vetë. Kam furqen, mi. Po merresha me disa të rinj. Fantastik. Po fantastik. Pyetjet e tyre ishin sfiduse. Sfiduse. Dhe më krahasonin Ramën me Ramën. Ishte fantastike. I thash, më vjen mirë që krahasoni të mirën me shumë të mirën. Më vjen mirë, i thash, që krahasoni vetëm ditën me ditën. Sepse, i thash, nuk keni parë natë. Nuk parë natë. Tani erdhi nata. Tani që... Po tash, po tani erdhi nata dhe në errësirë u zhduk tigri. Iku. I lëshoj kthetrat. Ramën me Ramën, po ku... Me aj sa more ti o vla, ku mos e lavdruje Ramën? Ditën me ditën. Kure jo ditë ti duhet e thoshe ati, ku di unë? Të mi jepte mua, pa dhja qa furqe që i bëja. Nuk përëndon ku. Ui, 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 ui. Që dhe the e bubu. Po kur i qante alet, e mban ment. Që kishte vajtur e kishte parë në zyrë. Që ishte lodhur, ishte bërë këte leth. Edhe ishte shtrirë këshu. Edhe ishte qliruar në atë moment. U qlirua dhe u qlirua dhe ky këshu. E aty tha, u qlirova dhe unë nga gjepat. Mos u qlirua këshu? Jo, ashtu jo.
Kemi popull. Ju keni një kryeministër, ne kemi një kryeministër dhe këtë dimension si a di njëri e dramës. Po të themi detaj, ishte ora 1:30 PM. 1:30 PM. 1:30 PM. S'ka qenë 1:30. Un kam parë për këtë, për kjo është një nga shumë arsyet se unë e respektoj edhe e dua fort. Kam parë kryeministrin tim të plaset në koltuk të zyrës në 1:30 me një çliruar sens çlirimi që shqyrë që e bëra. Kështu që janë momente emocionale dhe unë nuk dua ta tregoj këtë pjesë. Rofsh. Kshu. Jo, kshu. Kshu, kshu. Kshu është kur ka lekë në përduar. E di. Hmm. E di. Ama, e mori vesh i madhi që këj kishte bërë nga këto. E mori vesh i madhi që këj kishte bërë nga këto. Beri sikur, sa je dinte. Po nuk ranë dakord me njerë. Beri sikur e mori vesh. Kite, unë s'fulla. Jo, unë s'fulla, unë. Un. Jo, që sa... të dish. Po që e vërtet, se nuk e di në është e vërtet, po që e vërtet, unë se ndimoj dot. Po që e vërtet, që unë kam hedhur firmën aty, do me thënë. Jo, ma ka berë në të pabes. Tur TV, e turpin të mbaj a i, se zdo me më turpin e. Kuj i bëri magji kumanandit të madhit. Ja, beri. Dhe kumanandit nuk e pa dhe odhi firmën. I mori kanatjerin një qojtë e allat në fjerë. Po, edhe kuj pasaj... A i, jo di sirë. Një, 1% jatë a halave, Uma nëmë ka prani, zdinë të gjë, a i mundoj, vinë të lypë të andes të lek, kuj jam eshte. Përsa i përke që të mërë, a i ka qënë bashkëpunëtori im, kam punuar me të për një periudhë kohë gjatë. Të gjatë, dhe këto gjëra që dalin, në qofshin të vërteta, që dhe thotë prokuroria, më vjen shumë keqë. Të vjen keqë? Më vjen shumë keqë. Kaqë, nuk kam një mojtë. I vjen keq si a beri një në ratë të parë, po ishte aty. Më vjen keq. Po isha aty, morishim të dy, kur mi morim? Kur mi mori ato që më dha, kur mi dha, për vetë e vetë bëj si të bëj. Ama edhe aji që kishte atë rulin, që të është dhe që s'ka si e di Rama, krasoni të mirin me shumë të mirin, sa mori vesh këta që tha Rama. E ti si tha, ama leta aji më zna, bejta aty ta gjyk kasin e, të bëj tha aty kryeministrin, as kryeministër. Tipare tigri, këto janë tipare tigri. Po. Në shtrim. Aty në zori thonë ai, aty e kuptuam ne që ishte vërtet tigër, se deri aty se dinim. Unë e dramës nuk i kam kërku ndonjëherë ndim. Po them vetëm kaq. Nuk do të deshe të isha në pozicionin e kryeministrit. Sa? Që të pretendoja të bëja gjukatësin, ai të bëj atë që bën më mirë, kryeministri. Atë që çlirohet dritën. Të bëj atë dritën. Po çlirohet, lëre gjukatësin. Gjukatin e korruptoj vetëm. Po këtë në këtë moment qa ishte, i mirë, shumë i mirë, apo i keqi? Kush? Rama. Se tha i mirë me shumë të mirin. I mirë. Këtu ishte i mirë? I mirë. Apo ishte midis? I mirë. Ata që ne jemi në shpi dhe zimi me ata shpi se bërë, jo këta aty. E ndajemi dhomë dhomë. Po, ata që... Po, asë njerës na ikën brua janë Kanada. Shumë në Kanada, kanë. Nuk ikën. Pak të nga lëndo i lek për buk. Po me qa do iki për mirë? Orë dhe po iku nga lëndo i lek për buk. Po me qa do iki? Këky nga lako se refare në, për lëro lekët. Gjusma, të meri gjusma, së temi gjene. Pak të mbi gjusma. Po, ama, po foli ky. Se ky s'flet. Po foli e. Ka skandale pas taj të mëdhaja a fare, më të mëdhaja se këto do plasin këshu. Ja ky që i ditë gjitha, kush e thamë kështë ta? Pa e tha Nikol, lesi mërsh, ku di gja unë të dija gja, isha marrë dhe unë me ata. A, shpo. Lesi, ta. A, shpo. Dijo, a metaj nuk besoj se është Lefter Koga dhe Seramir Tahiri, besoj. Pra, nuk besoj që është i tillë dhe është një lab i hidhur. Në qos, dhe jeti heshtër, thua. Besoj që do flasi. Në qo se flet, edhe mund të shpetoje dhe mund të kryoje skandal të madhë. Nuk i në gjanë, Tahiri dhe Kokës. Zoti, a metaj, Kam përshtypjen se do të ketë një dosje që ka rritur për qeverin që ishte bashkë me ta. Besoj. Në qovë se nuk ka rritur gjë, ose nuk ka korajo për të folur, do shkojë në burgë, do rjetë sa vite dhe do dalje për staj që asë njëri zë flasi me gojë, asë miqë të ti, asë ishë miqë. Në atë krafi ti, Nikol. Më mirë i bje të bëjtë sa burë. E, sa burë thaj, ka ruajtur një dosje për ditë zezë. Ska fshorë vetëm lekë, ka fshorë dhe dosje. Një dosje për ditë zezë. Po, e dindaj. Më duket se pas ka futur Nikolon që ti bëj presion. Nikola?
Nikola i bën presion tyre, pra del aty thotë se di ca gjëra ai, do thotë ca gjëra ai, se është një lab i hidhur ai, do thotë për. O kishte folur edhe Lorenzo Angelin telefon me vet Akmetajn. Vërtet o? E kishte pyetur. E kishte thënë ore, do vish ti të luftosh këtu apo do ikësh? Do vish ti. Hajde më lufto këtu. Ti je po pa shkuqin. Hajde, dil aty, fol. Po do ti na jep ndonjë lekë se flasim me ne. Un kam komunikuar disa herë sot me zotin Ahmetaj nga pozicioni im si gazetar dhe vura re një gjë e cila është krejt e kundërt. Nga sërish nga ajo të cilët mendojmë. Unë nuk e pyeta natyrisht për vendodhjen e tij. Sigurisht duhet të kuptosh. Kuptova gatishmërinë e tij për të paraqitur, për të larguar, po për të paraqitur në parlament. Dhe në të kundërt asaj që besohet, sipas asaj fjalës së vjetër që thuhet, më mirë një fund i tmerrshëm sesa një tmerr pa fund. Duke se ai në mënyrë krejt të ftohtë. Edhe unë besoj që ai ka marr tashmë vendimin e tij për t'u kundërvën jurisprudencës populiste fillimisht, studioveve tona, opinionit publik. Ti po të them përball fatit të tij, ai ka vendosur të ai ka vendosur dorëzohet. Po s'është paraqitur? Ka vendosur të jetë si luftar. Që do të thotë? Hyqje nga lajm. Ai është i bindur në pafajsinë e tij. Ke gjuar në një të fajshëm ti që thot jam i fajshëm? Jo, është i bindur në pafajsinë e ti. Nuk do merret, do merret me televizion dhe me popullin, a? Është ai në kosh. Opinioni publik. Ishte njëri në kosh. Ishte vrar 5 vjet, thoshte për Zotin e madh si kam vrarë unë, për Zotin e madh. E ky. Është i bindur më për Zotin e madh, mos kam vjetur gjë më, janë llafe më, llafe më. Po se ku janë lekët? Gjigjeti. Hi. A nxjerrim një herë këtë sonin, valla. Sonja është joti, nxire. Ë? Nxjerrë pa pyesë popullin. Pyete një herë popullin, pyete. Me gjithë këto arrestime, a është koha për të thënë që këto përgjegjësi janë individuale apo kolektive? Si janë? Jam kurioz sa di çdo të thotë popull. Por thjesht ta dim pa. Rama tha kush ke ligjin, faji është individual. Është shumë e thjeshtë pyetja për qytetarët. Faji është individual apo duhet të jetë kolektiv? Për individual është individual, a? Po, edhe në gjykimin tim, pra ai që bën fajin duhet përgjigjet. Faji është individual apo është kolektiv? Individual? Kolektiv. Kolektiv, pra. Ai është në qeveri. Ai ka gabim. Ai e shajm, gjithashtu. Ku jeton ju? Në Greqi. Nëse për shkak të Greqisë një ministër shkel ligjin, çfarë ndodh me kryeministrin atje? Po ministri e shkarkon direkt. E shkarkon direkt. E kërkon edhe falje. Kërkon edhe falje. Patjetër. Po vetë kryeministri ligjin, domethënë, do mandatin e tij. Jo, do vetë. Është kështi fati për mandatin. E pra. Është karrike embla. Po që Rama ka me nderozo fare. Kemi shumë arrestime nga SPAK. Duhet mbajnë përgjegjësi vetëm ata që arrestohen apo duhet të ketë mbajnë përgjegjësi dhe qeveria? Ati e kanë gjitha brenda. Të gjitha brenda? Kanë gjitha brenda. Kush më shumë, kush më pak? Kush më pak? Kush ka ngarkesën, kush e ka? Disiplina nuk e gjitho, qeveri. Ja ta e përgjegje. Politika është u theqe që shkateron interesit dhe popullit. Mirë pafsh. Shiko këtu tani. Fajt e ko ai që e ban. Sepse çdo një qytetar apo një fshatar këtu në gjithë Shqipërinë herë e parë komandojnë familjet e veta, mëra pati kërkojnë llogori kryeministrit. Kur ai ka një popull të tarë, ku familjarët nuk mund komandojnë familjet e veta? E kuptova. Kush është kaku? Kaku është pislliku që e ke futur mes familjes. A kush e ka futur pislikun? Se ka futur kërkush, veç vetvetja. Eri dje si ishte? Vetja. Eri dje si ishte? Ishte diktatura e verit. A, pse me diktaturë të ka njëri apo me kulturën si atëre dhe ratë kohë? Se me pas kulturë nuk i bënë të marzina. Tani, do të vje kriministri në thosë e mu, jesh i bërë grosë apo vejh i bërë grosë? Qeno? Ska që më thotë kriministri mu? Kriministri, ka unë gjullë ati të shkët një kjojë. Familjarë, zëtëri, ti dhe unë e dhe shumë krye familjarë. Se cilë krye familjarë bënë ligjin vetë, shpine vetë. Normal, me këta jam. Rama tha përgjësia është individuale, e ati që ka shkelu ligjin. Tani kujtoj, Rama, tani kujtoj, që s'ka thëmë paraj. O s'pa ka për disa arrestime. Më falë. Në natë valli me ata është dhe i, natë valli, ajo është shevi ajtu. A veri që u bë mushkojnë ati, si e mbëllësit popullit, a veri që u bë mushkojnë, a veri drogës mushkojnë. Sekon mos në të vinë e ambicjesi. Ata ka të një mushkojnë, ja? Familjari për fëmijit ma më përgjësi, a i është kërë familjari i shtetit. A i ma më përgjësi, i primar është aji, kolektive. Se si ka thënë shqiptare, më falë se ne kemi punuar keq. Si që nuk tha i mostra i parë. Kemi vjedhur shumë dhe kemi punuar. Mostra i parë, Saliu nuk tha më falë. Ka 32 vjetë nuk thotë më falë. Majlimen, e djerë ama dhe ta bëjmë retni i Shqipërinë.
Ha? Mretni, she. A mune, jo, nuk e mendo. Oh, she, po, bebe zot. Hey, më fal. A rregull, nuk e mendo, nuk e mendo. Po kur tha që mos bëni Shqipëri etnike shfarth. Nga do e bëj? Shqipëria e bashkuar do bëhet. E ne e Tirana do e bëj. Tirana? Jo, jo, e Tirana nuk e bëj. Ti Tirana do bëj. Çiçi do bësh Shqipëri? Tirana do i kemi shoku. Harrosh, Tirana do e bëj. Tirana? Ja ke më gjithë. Ço luj me Vučićin. Nuk e mendo. Ose puna të mirë më vazhdon. Nuk e mendo. Farma politika është një ekspertar. Jo, jo. Ai është teatar, e Tirana. Është shumë i qetë. Ai mă, shumë, këto ndodhin për ditën e për kafe. Jemi mësuar. E, një fjalë o deshe. E të kërciti... Jo, po Edi Rama do e bëjmë rritëri. Si kur të ngriheshin këta njerëz, tash i gjithë këta në shesh. Po kishin kohë ndryshe. Po s'kan ja, kohë. Zirat i parasonin. Ku kemi kohë? Më? S'kemi kohë. Jo, dalim ne se ka vjedhur ai, për lekë shqiptare ka vjedhur lekë tona. Ne po. Tona të shtëpi kemi. Ne italianët në shtëpi kemi lekët. Futim marrin publicitet atë shna duhet ne me lekë të shtetit. Po. Sigur janë tonat. Ja, u. Drejt. Tu do bëhet mbretëri, do bashkëm Shqipëri, do bëhet mirë, do bëhet një. Angli. Jo, do e bëhet, që mos e bëhet. Jam mirë se vini në këtë... Pa dy. Ore se s'te kam pjetur kurën ty. Çfarë detyre ka një kryetar bashkie? Çfarë duhet të bëj? Çfarë duhet të ndryshoj? Çfarë do? Rruga, kopshta. Si fillim duhet të jetë magjistar. Magjistar tani vetëm ministri i financave mund të jetë. Jo të gjithë tani po bën gjithë magjistar. Se nuk është magjistar. Ha, çfarë duhet bëj? Nuk merr mandatin e para. Ha. Se do mbler ato vota, me çfarë do t'i bli? E le ku? Ah, shëdë. Pa e tundur. Pastaj pjesa tjetër çfarë dal? Çfarë dal? Po. E ke gabim. E ke shumë gabim. Nuk duhet të bëj asgjë nga këto. Një kryetar bashkie duhet të ndryshoj këto. Shkon këto ti? Të ndryshoj vetes? Po jo vetes, mor jo. Popullit, mor të dalë aty dhe të ndryshoj popullit këto. Pa. Se me këto ecën para. Nuk ecën as me kulla, as me rrugë, as me shkolla, as me asgjë, me këto. Këto. I hedhi trut e gomari, do me thënë. I hedhi popullit trut e gomari, po, në këto 10 caktim. Të ndryshoj ty mendsinë, mor, të ndryshoj ty mënyrën e të reflektuar, mor, të mënyrën e të menduar. Janë shumë gjëra brenda kësaj këtu. Do të thonë që ai të vjedhin ne mos ta kuptoj. Çush. Ape filozofin e madh se ky vëhu, po morë me këtë. Se ka ndryshuar dot këtë. Pa më shisë ne bëjmë rrugë, bëjmë shkolla, mbjellim pemë, bëjmë liçene, parqe, kala, e pazar. Sfida më e madhe janë këto 10 cm. Të asfaltosh, të rinovosh, të urbanizosh, të modernizosh të 10 cm është sfida më e madhe. Të gjithë e dimë si bëjnë kilometrat e rrugëve dhe metrat katror të sheshëve. Po të ndryshojmë të 10 cm është e vetëm sfidë që kryetari bashkisë dhe stafi bashkisë ka të njëjtë me mësuesit, sepse punojmë për këto 10 cm këtu, nga këtu këtu. Këtu kemi paranoinë, këtu kemi frikën, këtu kemi stereotipet, këtu kemi stigmën, këtu kemi dogmat, por këtu kemi edhe shpresat, këtu kemi edhe ëndrat, këtu kemi edhe aspiratat. Edhe për sa kohë që të dy palët, e kemi të lidhur fatin ton, fatin e këti qyteti, me mënyrën se funksionojnë këto 10 cm. Me tender ndryshojnë këto? Apo pa tender? Ska nevoj për tender? Jo. Jo, jo. As gjithë zbëhet pa tender. A, duhet një tender për këto. Po ndryshojnë këto, kaq më kaq, ore kaq, po ndryshove këto, nuk keqin do të tjera. Por e 10 cm ke vetën ti, ore. Po po ti kapësh gjithë nga 10 cm, bëhet rrugë gjatë. Jo. Po ti do njëri që i ka 20 për shembull këto këtu. Ka do ja prishim do tim pa leje. Do shtim pa leje. 10 cm do ja prish. Pamë. Jo mos e asnjëri nuk është perfekt në këtë botë, no. Secili nga ne duhet të bëj atë që di të bëj më mirë. Po, ajo këtu jam dakord. Shembull jeti avokat, bëj avokatin më zotri, pse duhet punosh kamarier ti? Jo, është e vërtetë. Po pse? Apo hidraulik. Po kemi gjithë thatëri më që kanë mbaruar shkollë, bën më ratë punën e vet, më pse duhet punojnë në për call center, në nuk e kuptoj. Po mirë, po ata që i kanë bler diplomat, çfarë duhet të bëjnë? Duhet të blejnë. Edhe ata mund të blejnë diplomat tjera. E, po të vazhdojnë të blejnë. Ata të gjejnë ata që dinë të bëjnë më mirë. Bëni më mirë. Blini. Prap, blini. Mos harroni këto. Ja.
Shkoni këto. Kaç? Kaç është mor si se kemi kuptuar. Po jam pikë kushtelljet më duket. Unë jo. Jo më pak. E kam më pak. Si ta bëjmë ne? Kam më pak. Të rishtojmë me kështu penicilin janë këto ndërtime. Jo më shtesë, shtesë. Nuk është shtesë të vogël. Objekt, një objekt shtesë të vogël. Rishtojmë me dy kolona. Ora rënë se ka të bëj atë që ditë bëjmë më mirë. Më kujtohet një fjalë famshme e Lincolnit, i cili thoshte: "Un thot bëj më të mirën që jam dhe bëj më të mirën që mundem. Dhe do vazhdoj ta bëj këtë sa të jetë jeta." Vërtet. Se asnjë nuk është perfekt, por nëse secili bën më të mirën që është dhe më të mirën që mundet, atëherë sigurisht që gjithë shoqëria bëhet më e mirë. Ndaj të sot për 170 qytetarë të Tiranës që kanë bërë më të mirën që janë dhe më të mirën që munden, dhe ajo që janë dhe ajo që munden i bëri tishin me dhjeta, meritojnë gjithë respektin dhe sot janë VIP-at e vërtet të Tiranës. Dhe kjo është arsyeja që prej 8 vitesh kam vendosur që çdo fillim viti në gjithë banderolat e Tiranës, gjithë këto postrat, city lightet, ekranet e Tiranës, të vendos produktin tonë më të madh marketingut. Është shumë e rëndësishme që qyteti të ketë komercializëm, të reklamohen hotelet, të reklamohen pijet energjike, të reklamohen eventet e Enrique Iglesias, Ricky Martin, po mbi të gjitha të reklamohen ata që janë vërtet krenaria e qytetit. Pa. Bëj atë që ditë bësh më. Çfarë bëndis po shënon? Vill, ha? S'po shënon më. Ta marrësh një përpara unë. Ai ke marti? Po, po. Na jep një stilo laps. Ti shënojmë ne ti kemi. Po ke kompjuter përpara go marr. Po ke sir laps do. Ky... Apo ke vase të zakorendi po. Po jo më po ky nga që është vap. U fik. S'po punon la. Po edhe ki duhet ja ndryshojmë këto 10. E, sa gjëra të mira i ka. Po. Sa gjëra të mira i ka. E pesi tha njerëzit që kemi krahta nuk janë armiq. Jo, po ne të dy semi armiq. Edhe pse jemi në mendime të kundërta, edhe pse jemi në parti të ndryshme, nuk kemi armiq. Ne jemi miq. As Berisha, as ai Ligë Diamanti, nuk janë armiq. Nuk janë. Gjë. Nëse shikoni njëri tjetrin, njerëzit që keni në të majtë dhe në të djathtë, gjithë dhjetanjoset e tjerë, shifini mirë, nuk janë konkurentët tuaj, nuk janë rivalët tuaj, nuk janë njerëz me cilët ju duhet shtyni me bryla. Janë aleatët tuaj. Dhe do doja shumë që ne ta provojmë Faji Konicën që e ka gabim. Nëse Faji Konica pra shumë viteve, shumë dekadave thoshte shqiptarit fal gjakun, të fal borxhin, por nuk ta fal suksesin, unë do doja që ta provonim Konicën gabim. Unë do doja që ne të thenim, thonim që jo vetëm që e falim suksesin, ne e promovojmë suksesin, ne krenohemi me suksesin e njëri tjetrit, ne duart rrokasim suksesin dhe arritjet e njëri tjetrit. Do të shkoj më lart se Konica vla. Ta dinte Konica që do vije ti, do ishte bër murg, do ishte mbyllur ande, do shkruante poezi. Do merrej fare, do merr poezi dashuria aty. Do merrej Konica, thoshte këto. Ehu. Një gjë ka drejt. Hë. Siç e ka thënë dhe Konica. Jo, ja, ka thënë ky. Ky do të donte ta merrte. Si ka thënë ky, donte ta thoshte Konica. Po. Dijen se e merr askush. Nuk na e merr. Por e tërmeti mund na shtje shpinë, mor mund na i rrezoj, po. Dije nuk na i marrin dot. Por mund të humbin lekët. Dijen s'na marrin dot. Po. Haroje. Nuk do. Ja, ky është shumë e rëndësishme që të kuptojmë diçka që dija është diçka që nuk na e merr askush. Dëgjojmë her pas here që dikujt i vjedhet një celular ose makina, dëgjojmë her pas here që përmbytja merr përpara një rrashë, një makinë, një asnjëherë nuk dëgjojmë që dikujt i prishet dija, se dija është ndoshta vetëm pasuri që ne e kemi, që e zotrojmë ekskluzivisht vetëm ne dhe që nuk e vjedh dot njerëj, që nuk e përmbyt dot njerëj dhe që nuk e prish dot asnjë tërmet apo fatkeqësi natyrore. Edhe biseda ishte e tillë: nëse në një anije ka një njerëj shumë të pasur dhe anija po përmbytet, kujt i besohet timoni anijes? Kapitenit që di apo këtij pasanikut që ka? Qartazi gjithë anija do kërkoj kapitenin që di, jo milionerin që është në tragedi. Nuk ndrohet kur ai që di me atë që ka. E vërtet. Ne ameta dijes na i voti dot. E kemi, lekët i mori, shumë mirë. Kur mazë mori lekët. Futi publicitet. Hajt, jemi mirë më. Edhe ti, vjen sa duar se ne këto i kemi. Po këto i kemi sa mirë do njerëj. Kto s'na futeni dot. Kështu vazhdo jepi, ju gjym. Mirë se vini në këtë... Për tre. Si vjenë të fundi. Qarë kemur, sa i lodhur, është më këtë ti si aji italiani që kishtë ardhur i fundit me varkë. E kam varkën e vjetër, tha edhe së nëzitoj a dotë. E tako i madhi. Po i madhi, si i gjithi Shqiprin kur e mori? Të vjetër. Të gjithi të vjetër? Top, top, e gjithi edhe e beri ja. Ma, ke k***li që tu. Gjë, gjë.
Ma c'è una coppa per due perché loro si ammazzano. Është një kupë për dy. Cioè una për ndryshe, nëse është vetëm një, do të vrasë, do të vriten me njëri tjetrin. Do ishte mirë të kishte edhe një tjetër, por ndryshe nuk e japim asnjërit. Taglio corto e dua të flas shumë shkurt. Ringrazio con una battuta che io falenderoj me një batutë që kryeministri të ta kuptoi mirë. Varkat me vela, shkojnë falë erës, shkojnë vetëm për para. Qi italiani re? Italiani do re? Qi italiani shejtani re? Unë nuk po i bëjmë me furqa vetëm ne mërë zotri, shqiptarët. Ke parë kështu dje? Kanë filluar dhe italianët i bëjnë lavde mërë. T'ka fajlur kare? Apo ta ketë paguar? Ure, apet qik atë italianin, apet qik, është një italian. Ka prap italian? Po, është, vetëm me italiani jemi sot. Tu e di që këtu është boom turistik. E bello, apri italiano. Apri la porta. Mondi bello. Prima di signor Rama aveva un Prepara zotit Rama, kishim një tjetër kryeminist. Se come lui non sapeva notare, nëse si ai nuk dinte të notonte, vendose që askush tjetër nuk duhet të hynte në det. Dhe e ndaloi lundrimin. Atëherë, tham se do t'ja bëjmë me gomorët me varkët e tjera. Than asnjë gjë, përdori tragedin. Por më pas erdhi kryeministri i ri dhe sido që u kujtua vonë të shqetësoj për detin, ka për shumë punë përpara. Por më mirë vonë se kur. Jemi në drejtimin e duhur. Lui è arrivato ultimo, capisci? Ai erdi fundit, arriti fundit. Adesso dice tani thot, di me che sono arrivato tardi. Lui è arrivato erda me vones. L'ultimo prima di Emiliano. Ai erdi i fundit, se nuk arriti i pari atëherë. Che cosa? Ah, per fare arsye. Ah, la barca vecchia. Ah, perché l'Albania sepse kishte barkë të vjetër. Sepse Shqipëria kur erda un të dukej e re. E ky e rinoj, e rinoj Shqipërinë, është Shqipëria. Asi e bëre Shqipërinë, nuk se bëre. Plot me 60 vjeçar. Nuk se bëre, nuk se. E rinoj. E rinoj. O që i gjaku në ri. Edhe futi ato që është. E solli këta të vjetër. Më të ri. E mirë. Mirë, do bëjmë nga këto me vela, do kalojmë në këtë simultan. Pa vela fare. Jo më me domino. Jo më me çumë. Do fillojmë domino në për qytet dhe. A që më ka i gur mendja mua, do e thuj. Do e... Kuj janë atë? S'kemi ujnë? Qa ujë? Plasa më zotri. Po ti pe atë dhe dhe shuja? Se pe dhe tje. Po i go i. He mërë thash njere ka pa thash. Po hodhi ujë si puna ti do marri klikime. Das war die ZIP 2 am heißesten Tag des Jahres. Zeit für ein bisschen Abkühlung. Auf Wiedersehen. Ujë është apo benzina? Çakmak s'kishtë, ajë. He? Po tu ujë do jetë të çakmak s'kishtë. Ti vinde flagën vetit. Ç'a po bën? Do të thëllë çikuj. Jo, jo. Mbyllë mendin se ky nuk ku. Ti e çikuj ti. Nuk u bëhet. Do marri hip, do marri klikime. Jo, jo, jo. Jo. Mbyllë mendin, mbyllë. Mbyllë sa. Ore mbyllë. Ose vapësh. Na me mirë dhe shihem javës tjetër. Vapësh.